Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Nëse jeni rreth moshës 18-24 vjeç, duhet i dini me patjetër këto, është e domosdoshme. Gratë gjatë gjithë jetës përjetojnë ndryshime të mëdha në trupin e tyre, duke filluar nga puberteti e duke përfunduar me menopauzën. Ato pasojnë ndryshime fizike dhe emocionale. Trupi tyre ndryshon, transformohet dhe e gjitha kjo, si rezultati faktorëve të ndryshëm, si mosha, nivellet e hormoneve, lindjet e fëmijëve e të tjera. Këto ndryshime janë të ndryshme dhe unike tek çdo grua. Kanceri ovarian në vezore është një gjendje e zakonshme dhe ndikon tek pothuajse 20% e popullatës femërore. Simptomat mund të jenë tepër serioze dhe të rrezikshme. Ndaj, duhet të tregoni kujdes dhe t'i kushtoni vëmendje të madhe ndryshime që trupi juaj kalon. Nëse vuani nga kanceri në vezore, ose dyshoni se keni këto simptomat, së pari konsultojeni me mjekun. Çfarë është sindroma e kancerit ovarian? Sindroma e kancerit ovarian të vezoreve është një gjendje endokrine e cila ndodh si rezultati rritjes së nivelit të androgjenit ose hormoneve maskullore të gratë. Mund të ketë një sër faktorë që ndikojnë në përhapjen e kësaj gjendje. Kjo është arsyeja pse shumë mjekë e kanë të vështirë të diagnostifikojnë në kohën e duhur. Disa kërkime të kohëve të fundit zbuluan se kjo gjendje mund të lidhet me insulinën. Pasi është përcaktuar se sindroma e kancerit në vezore zakonisht prek gratë me nivel të lartë të insulinës. Statistika tregojnë se rreth 20% e popullsisë femërore është prekur me këtë sëmundje kryesisht në moshën 18-24 vjeç. Gjendja mund të rrisë rrezikun e kushteve të caktuara të sëmundjeve të zemrës, diabetit, hipertensionit, madje disa lloje të kancerit. Njihuni me simptomat më të zakonshme të kësaj sëmundje. Akne të shumta, lëkurë me yndyrë dhe zbokth, menstruacione të parregullta, shtimi me një hershëm i peshës, vështirësi në të kuptuarit, shtimi qimeve në trup, mjekër, gjoks dhe kra, ankth, depresion, dhimbje të padrueshme në barkun dhe poshtë të ti, kurriz, lodhje dhe dobësimi sistemit nervor. Çfarë duhet të bëni? Aktivitet fizik të regull, regjimi shëndetshëm ushqimor, rritje e marjes së magnezit. Konsultojni me mjekun tuaj sa më parë që t'jetë e mundur. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohet dhe miqtë e tu.